Dëgjoj. Kam një këngë të fundit që ta mbyllim ne bashk. Hm? Po çe kam bër? Se pse ke bër ti më fal shumë të kërkoj unë ndjes. As ti nuk e ke bër direkt të, për të gjithë kemi kohë. Jepi. Ty flamur të duan shumë, as një herës më ke parë mua. Qfar vëzërat të mësole mua, as problem nuk ka që derdhe. Ka që ishte? Të lom, një duar të rokiti edhe për shoqen, kush nuk e ka bërë tjetër? Hmm? Si që është edhe njëherë? Prajla. Prajla, jepi Prajla, një poezi nga Prajla, një vjersh. Si po një hape krasë të rove, finë për katër si, u zëtove, qërëzën, ku të të pështi, ty asë gjështë të mbushka syrin, asë këpim, asë këkur, më në fund më i trim bërëse për e qërëtë në flamur. Të lumët, një duar trokitje për shoqen, ore nuk e kini mundi, që për shikoni aty tavolinën, ju pëlqen kjo tavolina? Po! Ju pëlqen kjo tavolina, qërë do bëheni ju kur të rriteni? Hë? Mësuese. Mësuese dhe ti? Kush do bëhet? Çfarë do bëheni? Më thoni pak çfarë do të bëhesh ti kur të rritesh? Kamariere. Kamariere. Edhe unë kamariere. Edhe ti kamariere. Mësuese. Mësuese. Nuk do. Mësuese. Mësuese. Po ti? Mësuese. Si? Mësuese. Mësuese. Këngëtare. Këngëtare. Orin, çfarë do bëhesh ti kur të rritesh? Mësuese. Çfarë do bëheni? Kush nuk më ka thënë se çfarë do të bëhet kur të rritesh? Po. Unë do bëhem balerin. Balerin. Kërcimtare. Kërcimtare. Perla, çfarë do bëhesh ti kur të rritesh? Ktheu këtej nga kamera, të lutem. Balerin. Balerin edhe ti. Kush nuk e ka thënë tjetër? Kush nuk e ka thënë tjetër se çfarë do të bëhet? E than vajzat se çfarë do të bëhen. Cila është lëvizja që ju pëlqen më shumë ju në balet? Unë. Te ky kërcimi, që bëhet. Unë. Kush ju pëlqen te ky kërcimi? Hë, Orini, cili të pëlqen ty? Cila lëvizje të pëlqen ty më shumë të ky kërcimi që sa po bëm në? Ku që zi? Hmm, si ishte aji? Si? Flamuri. Flamuri, kështu? Flamuri. Do t'a bëni gjithë kështu ju flamurin. Bravo, dhe t'a mbyllim dhe të shkojmë bashkë në publicitet. Do t'a falenderojmë shumë edhe Gracianon. Ore, Graciano, si vjen argjira aty ke studio? Ha? Orini, vjen argjira aty ke studio? Po. Qarë thota jo, mo? Shko që fot. Si? Këmo? E për qafon? Po, e për qafon. Po, e për qafon? Po. Dhe pasta i ikën apo rria të? Ikën. Ikën argjira? Po, ikën argjira. Po, pse ikën ajo? Po, kë ikën do ikën në shtëpi. Ikën Graciano në shtëpi apo argjira në shtëpi? Argjira. Argjira ikën në shtëpi, e? Vjeni, jep një për qafin Gracianos dhe ikën, e? Po. Po, kë qarë i thot? Ha, më qërë i thot, Graciano? Ha? Në fu Graciano. I thot që e ka atë gjanë, e do apo nuk e do? E do. E do, në thot, ha? Po. Edhe aji i thot, argjirës i thot, të duha shumë? Po, në duha shumë. Pra, argjira e përqafon dhe Graciano i thot, të duha shumë? Po. Bravo. Se kështu ne duhet i duham njerëzit. Mbi të gjitha, ha? Qarë do të bëjë Graciano të kërë shkash pastaj të kalestra. E miq, e nisëm shumë e fest, sepse nëntori është muaj i festave, është muaj i krenaris për gjithë Shqiprinë. Sot është 29 nëntori, është 80 vjetori çlirimit. Me gjitha të, ne donim që të ambanim sot në fest, të ambanim në nota patriotike, sepse ditën e djeshme nuk patëm do të mundësi që të jepnim që të gjitha. Do japim vetëm pak minuta publicitet, e nisëm kështu me fëmijët nga studio 5678, me koreografi, me kërcim, dhe pas pak do rikthehemi sepse kemi shumë për të biseduar edhe të ftuar të tjerë cilat do na tregojnë më shumë. Pas pak, pas publicitetit.